Përshëndetje dashur nxënës. Jemi sërish me lëndën Teknologji me TIK për klasën e 8, me mua arsimtarin e lëndës Agron Gashi. Njësia mësimore për këtë orë është krijimi i tabelave në programin Excel. Fillimisht kur kemi përmendur programin Excel, kemi thënë që ai shërben për krijimin e tabelave të ndryshme, për llogaritje, po ashtu për shtimin e grafikeve të ndryshme. Këtë njësi do shpjegojmë se si mund të krijohen tabelat nga dhënat e gatshme, po ashtu krijimin e tabelave nga menyja insert. Do të thotë rezultatet e nxënit për këtë njësi mësimore është që ju duhet të arrini të krijoni tabela të ndryshme nga menyja insert, si dhe të shpjegoni mënyrën e shtimit të tabelave nga të dhënat e gatshme. Atëherë pa humbur kohë, ne po fillojmë me praktikimin e shtimit të tabelave në programin Excel. Atëherë për të krijuar një tabel i kemi dy mënyra. Domethënë me kufizimet e tabeles duhet të kemi dhënat e gatshme ose të kalojmë përmes menys insert të krijojmë një formë të tabeles së re. Ne po marrim shembullin e parë ku duhet t'i japim dhënat tona dhe të krijojmë kufizimet e asaj tabele. Atëherë shkruajmë në kolonat në qelit tona, shkruajmë të dhënat e tabeles. Marrim të një numër të rastësishëm. Ne kemi mbushur të dhëna një tabel dhe tani duhet dim se si t'i krijojmë kufizimet e kësaj tabele. Kemi disa qeli mbushura me dhëna, mirë po ne duhet të krijojmë tani kufizimet e kësaj tabele. Fillimisht ne selektojmë me tastin e majt të miut ato qeli që dëshirojmë t'i vendosim në kufizime ose borders të tabeles. Kur e kufizojmë ato qeli, domethënë ato kolona dhe rreshta që ne kemi shkruar, zgjedhim menyn borders tek menyja home të shiriti i veglave, menyja borders, kalojmë tek more borders dhe na hapet pamja siç e shohim në figurë. Fillimisht tek pjesa e pamjes style, ne duhet ta zgjedhim llojin e kufizimit, do të thotë llojin e vijës kufizuese që dëshirojmë ta kufizojmë këtë tabel. Tu i kemi disa lloje, ne e zgjedhim një. Pastaj e kemi vendin e ngjyrës, ku mund ta ndryshojmë ngjyrën e kufizimit, ngjyra e kuqe, dhe e kemi pjesën se çfarë dëshirojmë të kufizojmë në tabel. Te pjesa e parë, tek menyja e parë është none, do të thotë nuk do të zgjedhim asnjë kufizim. Pastaj outline, që është kufizimi vetëm nga jashtë, nuk ka kufizime të qelive brenda, dhe inside, që do të thotë mund ta shkruajmë vijat brenda tabelës, do të thotë është kufizimi edhe nga qelia në qeli. Ne zgjedhim outline, do të thotë e kemi pamjen këtu, që duket vetëm vija kufizuese, pastaj edhe inside, dhe kemi zgjedhur tabelat të formatizuara në atë mënyrë që janë nga brenda dhe nga jashtë. Shtypim OK, shohim se tabela jonë është kufizuar me ngjyra të kuqe nga brenda, po ashtu edhe nga jashtë. Tabelat e gatshme ne mund t'i shtojmë përmes menys insert dhe pastaj table, do të thotë mund ta zgjedhim një tabel. Fillimisht ne duhet ta selektojmë atë pjesë që dëshirojmë ta shtojmë tabelen, kalojmë te menyja insert, table. Dhe neve na ka
hapur një tabele gatshme, ku mund t'i vendosim emrat e fushave, qelive, të dhënat e tabeles. Kalojmë te tabela e gatshme, kemi një tabelë që kemi vendosur, do thotë, lart i kemi të vendosura të dhënat për fushat, se çka përmbajnë ato. Pastaj poshtë janë emrat e fushave që i kemi vendosur disa emra të rastësishëm, cilët lloji i informatizimit të tabelës është për disa nxënës të klaseve të ndryshme, ku dallon ID-ja e tyre, numri i identifikimit, emri, mbiemri, mosha dhe klasa. Këto janë dhënat për fushat e kësaj tabele. Fillimisht ne mund t'i filtrojmë këto të dhëna, duke kërkuar, do të thotë, në pjesën lart tek shigjeta për filtrimin e këtyre dhëna. Ne mund të rëndisim, do të thotë, sipas ID-s nga më e vogla deri tek më e madhja, duke shtypur tek ID sort smallest to largest, do të thotë, renditja nga më e vogla deri tek më e madhja, do të thotë, nga numri 1 deri në 201. E kundërta është tek pjesa e dytë, thotë, nga më e madhja deri te më e vogla. Po ashtu mund të gjejmë sipas moshës, varësisht nga më e vogla deri tek më e madhja, nga 12 vjeçar deri në 16, po ashtu nga më e madhja te më e vogla. Po ashtu mund të zgjidhim ne edhe mënyrë manuale se cilës klasë ose sa vite dëshirojmë që t'jenë nxënësit. Për shembull, nëse kalojmë te klasa, zgjedhim vetëm nxënësit e klasës 7-3. Do të klikojmë dhe i hap, do të thotë, i filtron vetëm ata nxënës që janë në klasën 7-3. Atëherë kaq kishim për këtë njësi mësimore. Atëherë me njërit e fituara nga njësia e sotme për krijimin e tabelave, ju si detyrë shtëpie duhet të krijoni një orar tuaj mësimor duke përdorur tabelat, duke përdorur njërit e njësisë sotme. Pastaj ai dokument me atë orar t'i dërgohet mësimdhënësit tuaj të lëndës së TIK-ut në mënyrë elektronike me email adresë. Literaturën mund ta gjeni. Njësia mësimore sotme gjendet në faqe 45 të librit ACDL Kosova të vitit 2010. Po ashtu në linkun në internet që kemi vendosur këtu, faqe 96. Po ashtu programin Excel mund ta gjeni në internet online pa pasur nevojë për instalim nëpërmjet këtij linkut që është vendosur në fund të faqes. Miropafshim.